Mirë të nderuar, përshëndetje, mirë se po takohemi në Imazh, është kjo magazina e pasdites në kanalin e parë të Radio Televisionit të Kosovës. Ka shumë zhvillime politike sot që lidhen me koalicionin qeverisës mes lëvizjes vetëvendosit dhe RTK-s, të dyja subjektet politike, po e kritikojnë në forma të ndryshme dhe po akuzojnë njëra tjetrën, por sot nuk do të flasim për këtë. Sot do të flasim për zhvillimet në Federatën e Futbollit të Kosovës, në cilin institucion ka nisur të përzihet edhe politika që mund t'i prish shumë punkte institucioni që për momentin ka nevojë që të kryejë një punë dhe një mision shumë të madh dhe një qetësi që i duhet për të organizuar dy ndeshjet shumë të rëndësishme të marsit për të parë se do të mundemi si Kosovë të kualifikohemi në Evropianin e vitit që vjen. Çfarë ndodhi sot në mbledhjen e Komitetit Ekzekutiv, cilat janë zhvillimet e fundit, do të flasim të gjitha këto me sekretarin e përgjithshëm të Federatës së Futbollit të Kosovës, zotin Rosalim. Mirësevë. Mirësevë, faleminderit. Faleminderit për prezencën. Do të kemi pas pak në jetë drejt për drejt edhe ministrin në detyrë të kulturës, rinisë dhe sportit, zotin Kujtim Gashi, po ashtu edhe zotin Astrid Haraqia i përfolur shumë se ka një rol në gjithë atë çfarë ka nisur të bëj zoti Arjanit Ahmeti, i cili po kërkon zgjedhje të reja në Federatën e Futbollit të Kosovës, duke pretenduar se ka mbledhur nënshkrime për kryetar të federatës. Zoti Saliu, do të nisim fillimisht me ju në mbledhjen e Komitetit Ekzekutiv që përfundoi para pak minutash. Keni marrë ndonjë vendim? Po kjo ka qenë mbledhja e zakonshme, jo e jashtëzakonshme, dhe një ndër pikat e randi ditës kuptohet ka qenë edhe situata brenda dhe rreth Federatës së Futbollit të Kosovës, kur shqyrtoi në mënyrë të veçantë sjellja e anëtarëve tonë, pastaj edhe delegatëve, mënyra e mbledhjes ashtu quajtur nënshkrime, shantazhet e mëdha që po bëhen, sepse kemi aty 7 përfaqësues të 7 regione, janë 12 anëtarë të ramit krejt, dhe secili nga ana vet ka raportu për vështirësitë dhe për të quajë ashtu kampanjën e egër që po bëhet për mbledhjen e nënshkrimeve, kënse tash s'po di as a me shkarku kryetarin apo mu paraqit formën juridike as vet këta që për mbledhjen nuk e din. Kështu që kem fillu vendimi, po është marrë gjithë anëtarët e Komitetit Ekzekutiv. Do të me fillu për vetvetes. Janë pajtuar në mënyrë unanime që s'pari të shkarkohet një punëtor joni, shefi i shërbimit ligjor Arjanit Ahmeti, për shkeljet e mëdha që ka bo për imazhin e futbollit të Kosovës, jo vetëm Federatës së Futbollit të Kosovës, në kohën kur futbolli i Kosovës është imazhi më i mirë për këtë shtet. Këtë e pranojnë gjithë dhe politikanët edhe strukturat tjera dhe FIFA dhe UEFA. Pra është pajtu Komiteti Ekzekutiv që të shkarkohet dhe Bajram Zeqiri, një punëtor joni që është futsal, për fat keq që dha involvu që të suspendohet deri vendimin e ardhshëm. Ky pajtim nënkupton edhe vendim për shkarkim? Po, shkarkimi do të nesër sigurisht do të kumtohet me vendim posaçëm. Dhe kjo vjen, ju thatë që ka pasur shantazhe gjërat ndryshme. Këto shantazhe ka për zoti Ahmeti? Jo. Zoti Ahmeti ka qenë pjesë tash e këtyre strukturave në mënyrë tinzare. Unë vetë e kam propozu se ndëgjova që edhe zotin Haraqin do ta kemi linje drejt për drejt. Është e vërtetë që Haraqia ka njoftë, ka qenë me i mirë i Fadilit. Po thjesht në kohën kur UEFA kërkon të së sa më shpejt bëhet përmbushët organogrami, unë si sekretar zyrtar është dashur me i punësu, edhe ma shumë kom Fadili unë se Astriti nuk është fare relevant tash në raport me nitin, punësimin e tij. Pra nuk është më rëndësi kush ka punësu. Jo të punësimi ti, sepse raportet ishin që zoti Haraqia, po e përkrah zotin Arjanit Musliu në përpjekjen për të pas një kuvend 3 për kryetar të FFK-s. Tash kjo është tjetër. Unë e hina veç të punësimi, këto mundet Astriti më përgjigj. Por pse thatë? Për arsye se në shumë, jo keni pa dhe ka ndalë në foto, nuk du me qitë emra me mbi emra, më thonë, janë involvu dhe militantë të ndryshëm. Këtu, unë nuk jam me mbrojt individ. Unë jam sekretar general, e di që këto forcat destruktive kanë pas target, jo vetëm ato, po ndoshta edhe një strukturë kryesore të Federatës së Futbollit, po marrë si ekip, jemi detyruar, do të thonë, që të kërkojmë edhe ndihmën e FIFA-s o UEFA-s, sepse kjo ka të kalu gjithë kufit normal, në kohën kur futbolli, po them edhe një herë, është në kulmin e saj. Po, dhe kur po flasim për këtë çfarë ndodhi, e dim një letër që erdhi
nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, nga Departamenti Ligjor i kësaj ministrie. Ju e kontestuat atë duke thënë se nuk ka nënshkrim, por po besoj regjia do të na jap në ekran pas pak. Është e protokolluar si dokument në ministria jo? Sigurisht Dhe këtu nënshkrimi nuk ka, por e kemi numrin e protokollit. Besoj jemi duke parë në ekran regjia do të na jap. Numri i protokollit është si mund ndodhë që një dokument të protokollohet në ministri, të mos nënshkruhet nga askush dhe në bazën e tij pastaj të nisin gjitha këto gjëra. Është për të lavdruar veprimi i ministrit se duhet guxim këtë kohë kur kjo qeveri është në ike, kur pikërisht edhe këto zbrastirë institucionale po shfrytëzohet ndonjëherë sepse po dinë se qeveria e re kur vjen mund me pas pasojë edhe tjera për këta njerëz që ndoshta jo, por sigurisht përdoren shantazhe e gjëra tjera për të përfituar delegatët. Këto është individi. Ne dim, kam informata se shërbimi ligjor nuk ka deshur me nënshkruar dhe kjo sigurisht do bo pa dijen e ministrit, sepse është nënshkruar në vërtet vetëm më protokollu dhe s'ka pas guxim kërkush me shkruaj emrin. E dyta, pse kom reaguar shumë keq, për arsye se ku mundet me u përgjigj Bajram Zeqirit, cili është punëtori jonin, punon futsal. Po këtu po i referohet si delegati i kuvendit të Federatës së Futbollit të Kosovës. Kjo tash pikërisht kjo, njeri është e pa kuptim kjo. Qysh mundet një njeri për shembull faktikisht në rrugë le Bajramin, po në rrugë me marrë me ta pru ty një letër, e ti mos më shkru hiç kush e ka shkru, as kush e na shkru, me aqu një Federatës Futbollit me thonë moje kuvendin nga ministria, që është shkelja e rënës, ndërhyrje direkte e shtetit, edhe me citu mënyrë të gabum nene që s'kan lidhje me lëndë. Do thonë gabim pas gabimit. Kjo është katastrofë. Për këtë letër dikush mënyrë penale do të mu përgjigjë ministri. Po unë jam i bindur që ministri Kujtim Gashi s'ka dorë tu, sepse ka qenë shumë konstruktiv gjatë gjithë mandatit tij. Ai ka dhënë një deklaratë, ka thënë që kjo nuk do të duhet ndodhte të paktën nga ministria, do ta kemi pas pak në jetë drejt për drejt, besoj ashtu jemi marrë vesh, por çfarë thotë gjithë kjo zoti Saliu? A thotë që ta deshifrojmë më saktë? A i thotë kjo që ka përpjekje politike për ta destabilizuar FFK-n në këtë kohë? Shiqa, kurse si partitë politike nuk janë të involvuar kështu si subjekt. Sepse ne ju e dini, kush do që ka qenë, do të pranoj prej kohës Fadilit, sidomos kohët më të vështira, ka qenë Memli, ka qenë Kujtim Shalat, jashtëzakonshëm kanë qenë edhe Kujtimi Gashi, edhe, do më thonë, nuk muj më anku politikë, po këta militant politikë që kanë metë pa puna, pa biznisa, që ka di une, nuk muj, pëse une nuk merë na fort me këto prapavijat e tyne, po për fatë keq tash po do të më marë, edhe po djetë qartë që janë interesa personale dhe grupore, të grupeve ndryshme. Po me mbështetje politike? Po militantëve politikë, jo partive politike. Po, militantëve? Kështu që mendoj që vetë partitë do të mendu pak se cilët janë këta persona, se unë edhe kom dalë një ditë, kom thonë që politika në atë kuptimin, jo partitë politike mu përzi, po mës me ilon militantët e vetë mu përzi. Kjo shkres për shembull më dërgu, më pa në FIFA, UEFA, të merë, mujna më dënu për këto. Edhe kush e merë përgjithësi nëse Kosova atash, në bazë ty, atash FIFA, UEFA ka më njoftu. Krejt me emra, me mbi emra, veç që kanë shku lajme ndryshme. Kur t'hin dalë në emrat e politikanëve të ndryshëm, apo biznismenve, që tha, dikush tha do biznismen, qarë dihet kush, edhe tani kush je përgjithësi nëse Federata Futbollit të Kosovës, në momenti kur është para suksesit historik, po edhe kjo që a bo dhe i tash historike, suspendohet nga garët. Kush e merë përgjithësinë? Mund të shërbej këtë dokument për të inicu procedura tillë? Unë jam antar i Komitetit Ligjor të UEFA-s, organi më i lartë i edukaturës sportive në futboll, edhe di qartë që po fles. Këta se kanë lejuar shtetet më, në Greqi është momentalisht një këshilltar i UEFA-s, i cili ka marrë postin zbashku me kryetarin për udhëheq federatën, mos me leju domethënë ndërhyrje, mos flas për Shqipëni e shtetet tjera. Unë po them edhe që nëse vazhdon kështu, kjo hajkë e egër, nëse nuk i lihet, do të më kujtu gjithë kuvendit të delegat, domethënë kuvendit Federatës Futbollit të Kosovës, atëherë kemi pasojë. Të kthejmë edhe një herë të çështja e Zullit Ahmeti, Arjanit Ahmetit që ka qenë zëvendësi juaj apo do të shkojmë me lidhje të drejtë për drejtë, kemi zotin Gashi, ministrin e kulturës në detyrë, dhe do të flasim edhe me të për këtë çështje. Zoti Gashi, mirëmbrëma, përshëndetje. Mirëmbrëma, përshëndetje për juve në studio. E di që nuk jeni kushte fort komode, po e shoh jeni në vetur, por faleminderit gjithsesi për mundësinë, sepse kam në studio zotin Errol Saliu, sekretarin e Federatës së Futbollit të Kosovës. Është lajmi i fundit që sapo dha
për neve ekskluziv që Komiteti Ekzekutiv sot ka shkarkuar nga detyra zotin Arianit Ahmeti për shkak të gjithë asaj çfarë ka ndodhur deri më sot, por dua me ju të ndaj atë për dokumentin, për letrën që ka dalë nga Federata, nga Ministria e Kulturës sa i përket zhvillimeve në Federatën e Futbollit të Kosovës. Si do ta vlerësoni në këtë moment atë çfarë ka ndodhur? Në fakt që nga dita kur kam qenë kryes së ministrie, jam mundu me gjithë përkushtimin tim që të krijoj një pavarësi të funksionimit të gjitha federatave sportive në Republikën e Kosovës. Mu vjen keq që është nxjerrë një dokument, një shkresë nga ministria, por për cilën nuk kemi qenë njoftuar as ne si kabinet në ministri dhe nga një zyrtar aty i cili pa të drejtë ka bërë një interpretim të gjithë asaj pjese edhe legislative sa i përket edhe monitorimit edhe afatit të mandatit të kryetarit të federatës. Mendoj që është një ndërhyrje e këtij zyrtari në punët e federatës, sepse federatat janë të pavarura dhe ne si ministri, por edhe si qeveri e Kosovës, nuk kemi të drejtë të ndërhyjmë në organizatat e pavarura dhe mënyrën se si ato funksionojnë. Ne kemi ndihmuar në vazhdimsi dhe respektojmë çdo vendim që e marrin organet e federatave veç e veç, edhe në këtë rast respektojmë vendimet që e merr Federata e Futbollit, pra Komiteti Ekzekutiv, Kuvendi i Federatës, pra nuk kem drejt si ministri ndërhyjmë në asnjë veprim dhe në asnjë vendim të asnjë federate të sportit të Kosovës. Për çfarë arsyesh atëherë mund ketë ndodhur që një zyrtar i ministrisë juaj të bëj një, sepse po cilësohet si shkelje dhe vepër penale kjo? Unë mendoj që ai dokument përderisa nuk ka as emër dhe mbiemër se nga kush është lëshu vetëm nga departamenti i ligjor, po i cili nuk ka një autorësi se cili zyrtar e ka lëshu. Për ata që e njohin se si funksionojnë institucionet, dokumentet jashtë ministrive lëshohen nga ministri, eventualisht nga sekretari i përgjithshëm i ministrisë, dhe zyrtarët, punonësit, shërbës civil nuk kanë drejt komunikojnë me palët tjera me shkresa zyrtare, sepse ato nuk janë kompetencat e tyre zyrtare. Nuk e di se si ka vjedhur ky dokument dhe nuk e di komunikimi kujt ka qenë, por gjithsesi jemi duke analizuar brenda ministrisë dhe do të shohim për hapat e më të tjera. Megjithatë, po e ripërsëris që federatat janë të pavarura dhe ministrit, institucionet nuk kanë të drejtë përzihen në punët e tyre. Zoti Saliu po e shpreh një farë lloj dyshimi që kjo mund të na penalizojnë raport me UEFA-n dhe FIFA-n. Si do të mbrohemi, si do të veprojmë nëse do të vim deri aty? Absolutisht, unë dje besoj keni pa, jam distancuar mbram nga ajo shkresë dhe Ministria e Sportit dhe unë si ministër jemi kundër çdo lloj ndërhyrje në për organizata dhe në për federata. Me plot drejt zoti Saliu e thekson faktin që këtu e dëmtojnë imazhin edhe të Kosovës edhe të federatave sportive, sepse institucionet shtetërore e më pak politika do t'i ketë larg duart nga sporti edhe nga federatat, e këtë rast edhe nga Federata e Futbollit. Ne e vlerësojmë një punë të shkëlqyeshme që është bën nga kjo federatë, veçanërisht këto vitet e fundit, dhe ne dëshirojmë që të vazhdojnë kjo punë dhe ky sukses. Kur vjen koha dhe momenti i përzgjedhjes së strukturave brenda federatës, natyrisht që do të vendosin delegatë e saj, për të cilën ne si institucione do të respektojmë. Po sigurisht, po edhe përsëris që ky dokument, këto shkresa, këto ndërhyrje mund ta dëmtojnë seriozisht imazhin e sportit, veçanërisht në këto 2 vite kur Kosova, kombëtarja jon, ka pas një sukses të jashtëzakonshëm edhe në garat këto kualifikuese. Prandaj më vjen keq dhe shpreh keqardhje për çdo dokument, çdo shkresë që ka dalë nga çdo zyrtar i pandërgjeshëm, i cili ndërhyn dhe mundohet për arsye ndryshme të shkel mbi pavarësinë e një federate të caktuar. Pra, ju po thoni që do ta hetoni rastin, po e them kështu sepse dokumenti është i protokolluar, edhe pse nuk është i nënshkruar. Po në fakt tashtu ju e dini që është më shumë duke u keq përdor kjo pjesa e mungesës së një qeverie funksionale, pra ju dini që ne jemi në detyrë, nuk po kemi mundësi të ushtrojmë kompetencat e tona të plota, prandaj jemi qeveri në detyrë, edhe këtu ndoshta po keq përdoren nga zyrtarët caktuar, po gjithsesi po them se do ta shohim pse ka ndodhur ai dokument, pse ka rrjedhur ai dokument, dhe ne jemi kundër çdo veprimi të institucioneve, përkatësisht
të Ministrisë së Sportit që të ndërhyjnë federata. Ne respektojmë aktualisht këtë leadership që udhëheq Federata e Futbollit të Kosovës, edhe federatave tjera, dhe ku janë koha, periudha, momentet e mbajtjes së zgjedhjeve, organizimit zgjedhjeve, natyrisht Ministria konform ligjit do t'i monitoron, por vetëm në kuadër të ligjit e cila obligon monitorimin e zgjedhjeve dhe organizimit një kuvendi, përndryshe pas atij momenti, pas asaj kohe ne nuk kemi të drejtë të ndërhyjmë në organizator. Zoti Saliu kishte diçka për të komunikuar me ju. Po, ndeshta vetë që ti bashkangjiten fjalëve, pra është për neve tashmë nuk ka rëndësi kjo letër. Mjafton komenti që ministri në detyra akoma e thot, edhe i besojmë plotësisht sepse kemi pas raporte jashtëzakonisht të mira dhe frytëdhënëse me të. Prandaj për neve kjo çështje është e mbyllur, mbetet në ministri të shohin kush e ka kryer të pjesë. Prandaj organi më legjitim, siç e përmendi pikë për pikë, sepse është njohur se ka qenë edhe përpara ka punuar në departament sportit, mjafton për neve vetë kur ministri e potencon pikërisht pikë për pikë kompetencat e ndërsjellta që janë mes federatave dhe ministrisë. Mirë, zoti Gashi, ky është komenti i zotit Saliu për këtë çfarë thatë ju. Ju falenderoj shumë për kohën dhe mundësinë që të komunikojmë për këtë çështje shumë të rëndësishme në këtë kohë bashkë. Faleminderit si e veçantë, përshëndetje për gjithë edhe në studio, por për gjithë qytetarët e cilët e ndjek këtë emision. Faleminderit shumë, shikues të nderuar, kthehemi në studio, ishim në jetë drejt për drejt me Viber me ministrin e detyrë të rinisë, kulturës dhe sportit, zoti Kujtim Gashi, dha vlerësimin e tij, dha shpjegimin e tij, tha që dokument që ka dalë nga ministria pa dijenin e tij, nga njerëz që po mundohen që ta shfrytëzojnë këtë hapësirën kur nuk ka një qeveri funksionale me ministra dhe qeverinë detyrë, dhe sigurisht gjithë kjo ka një pravavi që po forcohet bindja dhe ideja që është një pravavi për të bërë diçka jo në rregull. Po sigurisht, ju përshëndet që vetë ministri i sportit domethënë në mënyrë taksative potencon raportet e nësjellta, kompetencat e nësjellta, ne kemi pas bashkëpunim shkëlqyeshëm, prandaj nuk mund t'i bim shkel për një herë, por shihet qartë që është individi aty i caktuar që ka keq përdor. Po kjo është tregues se sa fell janë impliku personat, individët, grupet, kur e përmend në ajën partit apo jo. Kështu që duhet kemi kujdes, domethënë që mos t'i lejojmë mu përzinë në kompetencat që neve na takojnë. Veç për përsëris, momentin kur është zgjedh kryetari, që sigurisht do të hyjmë më tutje. Po. Kanë qenë prezent edhe ministri, edhe Ministria e Administratës Publike, edhe KOKU, FIFA dhe UEFA. Për pas musafir tjerë nga federata, bile kemë pas edhe vëzhgim. Tash për pys edhe zotëria Renat Ahmetin dhe këtë grupin, kë ka qenë shefi i shërbimit ligjor. Pse s'ka tregu mas kuvendit, sepse zakonisht afati për ankesë është një muj, është procedurë standarde. Pse si ka tregu sekretarit general apo kryetarit a komitetit me thonë që ka pas shkelje kur e pas ka ditë, pas ka qenë kaq ekspert. Pse ka punuar atëherë me një kryetar që u zgjedh në mënyrë të palishme, po tash mas 2 vite e kusuri ran mend. Po e potencoj drejt. Raportin nga FIFA UEFA që dërgu nga vëzhgimi potencion qartë që ka qenë një ndër kuvendet më të qeta edhe më dinjitoze pas vdekjes presidentit. Po një gjë që po kontestohet nga zoti Ahmeti, i cili thotë që ka mbledhur mbi 40 nënshkrime për të qenë kryetari i Federatës së Futbollit të Kosovës, është se është vazhdimi i mandatit të ndjerit Vokri, por para se të marrim përgjigjen për këtë, shkojmë në lidhje të drejtë për drejtë me zotin Astrid Haraqia për të biseduar edhe për atë se pse po përmendet emri i tij në gjithë këtë histori. Zoti Haraqia, përshëndetje, mirëmbrëma. Përshëndetje, mirëmbrëma, si jeni? Mirë, kur biseduam më herët më thanë se çfarë po ndodh në Kosovë, po përmendet emri juaj, por jo gjithçka besoj, por pse në sport, zoti Haraqia, pse po përmendeni që jeni njeriu që po e përkrahni dhe po jepni ide zotit Arjanit Ahmeti për të krijuar këto situata në FFK? S'pari përshëndes edhe sekretarin e Lip, që është prezent në studio, edhe gjithë shikuesit e Radio Televizionit Kosovo. E para unë Arjanitin e një komik besoj edhe Ron Salin, edhe Akim Ademi gjithë i komik, asë në Haraqia që se ka ndruja presidenti Vokri, kur s'ka qenë Federatë Futbollit, në ndë asë një ndeshje kombëtarës Kosovës nuk e kom pa, dhe me sot, i ka ndru jetë, që gjithë kush mund të thirë në emën timin personin e drejtë e tyrë në është, por që del dikush ta dokumenton, që atë Haraqia, Akim Ademin, Ron Salin, Arjanit Ahmetin, këto janë kreativ.
asë një delegat federatës futbolit asë të Asia ka kontaktu për edhe në kujto qaftë. Në atë kohë, andrujet presidenti Mokri, kom pas ofertë për shumë projekteve politike, pra dhe njerëzve të sportit, që konkuroj të marrë të tyre në kretarit të datës, kam thonë që unë nuk kam kuca me vesh kuca të Fatin Mokrit, së është një zakonisht i madhë, dhe kam qenë dikur ministri i sportit, e dine shumë fizika që i kom bërë në për federata evropiane, gjithë kam thonë që politika duhet jetë largë sportit, dhe kom po të asyshme që politika së duhet më përzi, po politika nësë duhet më ndimu. Edhe në atë aspekt kom ndimu në atë po, zotit Vokri, për me që në tyrën e presidentit federatës, me ato mundësi që kemi pas, dhe për përzi nuk jam asë që përzi. Pra, nuk për në shpime në vojë, po unë kam ambicje shumë të mëdha politike, se Kosova e ka ambitër dhe federatë, nuk kam një. Mirë, po pse ju gjetën juve, zoti Astrid, që t'ju përmendin, t'ju thënë që si njeri që po planifikoni këto destabilizimin e FFK me zotin Arjanit Ahmeti. Pse ju gjetën juve? Absolutisht, E kemi linjen kogja dobet me zotin Araqia, nëse do ta kemi sërish prapë regjia do të njoftoj, por po e hek përgjithësinë edhe nga vetja e tij zoti Araqia, si ministër që ka qenë. Nga momenti i punësimit nuk qëndron ajo, se Astriti ka njoftë edhe Fadilin, edhe mu, edhe Anitin. Thjesht e kemi punësu Fadili dhe unë duke menduar se është një djalë i mirë, ka lu pak në Prishtinë tjera, i sinqert. Do thonë, Astriti nuk ka faj këto. Për pjesën tjetër, unë nuk e di, as nuk jam përzi kur, nuk muj me thonë, për kundërzi kem pas raportet shkëlqyshme. Pra, kjo mbetet tash në ndërgjegjen edhe të Arjanitit edhe të tjerë. Po sa nënshkrime ka zoti Arjanit Ahmeti, sepse keni thënë që nuk i ka, ai ka thënë që ka mbi 40 nënshkrime për të thirrur kuvend të jashtëzakonshëm të FFK-s dhe për të bërë vetë kryetar. 40, i vjen më pak për me thirr kuvend të jashtëzakonshëm. Po kuvend të jashtëzakonshëm për çka? Për zgjedhjet kryetarit, sepse po thotë që kryetari është zgjedhur në formë jo të rregullt, me shkelje rregullore, me shkelje statutit kuvendit, dhe sipas interpretimit të tij, i bie që zoti Agim Ademi është duke vazhduar mandatin e lënë nga Indjeri Vokri. Po tash, a do të më shqyqoni, na jam të regjistruar Ministrinë e Administratës Publike sepse jemi OJQ. OJQ kanë dy forma të organizimit, janë shoqat apo fondacion. Ne jemi shoqat. Shkojmë edhe një herë me zotin Araqia, besoj e kemi në zoti Araqia, po më dëgjon? Po, po të gjë, kërkoj pare sot të thirë telefonën të prorite. Mirë shumë. Edhe njerë po ju bëj pyetjen. Pse ju gjetën juve që të lakohet emri juaj në këtë mes që po bashkëpunoni me zotin Arjanit Ahmeti për të sjellë këtë situatë në FFK, për të kërkuar zgjedhje të reja në mënyrë që ai të bëhet kryetar i FFK-s? Ja, si që nuk e di nga kjo ide, nuk ka tapë së këmë takë për Arjanitin, dhe që sigur së nuk ta takoj, për t'i kaj, për në problemet tonë po zhërë më sene. Po nuk është të vërtet që nuk ka mira me këtë punë, asë që marë asë një kohë. Thash, edhe ma e, une këta që kanë qenë bashkëpunëtorë, sinqerisht edhe më çudit ku Arjanitin ku po në për media, se në ti që kanë bashkëpunu, jashtëzakonisht mirë, zoti Ademi me Arjanitin, me Ahmetin, kanë qenë bashkëpunëtorë të ngushtë, edhe unë të garantoj, se unë këta që një vit e gjysë që kanë drujet presidenti Vokrit, që kanë taku qëtë nështë 3 herë, që këta për të kanë bashkëpunu bashkë, edhe më ka do çudit ka kjo ide. Po, me sinqeritet të thëmë, edhe gjithë unë ku pas parem këta në këtë mundësi ku funksionu, unë me gënjë nuk gënjaj. Në qofë se hinkit, me pasin këtoj, unë e marë përgjësin. Po atë është sigur që kush as për me s'ka lip dim, as Arjaniti, as Ademi, as kush në s'ka lip dim për këtë mund të dajmeja. Këto kush ka shpëkullu me ta banë të qenjët vetë, unë tash aplikur publike, tash gjithë kushimirët me temë, me dalën, me demantu, një kesh po për federatën e futbollit, kam qenë më mirë, për arsye se vetëm figura e presidentit Vokri e ka pru për në pranu UEFA me bashkëpunëtorët e vetë për marrën këtë situatë ku jemi sot si Kosovë. Kështu që nuk kam dëshirë as vullnet që ku bo një farmulli për atë federatë që me dështu dhe me pas përqame, me pas surme, me pas ta më pasysh individit 100% do dimi, po është mirë që me lënë hatërmetjet, me lënë teket personale, edhe mi këshyrë me shtyri kërbora. Tash dikush është kryetar, tash dikush bëhet më vonë, dikush është sekretar, kështu që jeta nuk më sonte. Kështu që në qoftë duhet ta kanë bashkëpunuar, çdo hiç që kam të thonë, çu shtatrë Arjaniti me zotin Ademi erdhën këtë konflikt tash në media, se si kum vetë asionin. Nëse je njoftuar me lajmin e fundit, komiteti ekzekutiv sot
në fakt para një ore ka shkarkuar nga detyra zotin Arenit Ahmeti. Me tash, bashkë, aty ka problemi këtu, ku nuk e di këtë bisedat, nuk e di mohabetet, nuk kom të as me komentu. Për çdo me të mund të çuditna, qysh u ardh ky konflikt me zotin Ademi edhe Arnitit që u ardh me çuditna. Nuk kom info, pa pas info nuk kom një me komentu. Po ti që më tire për herë koreksisë, unë isha me një pjesë ceremoni portore sot këtu, po për herë për me kësa me thonë që s'me përgjitë të arqia të lajmërova me gjithë respekt. Po t'jesh i sigur që as të arqia nuk është i përgjit, po si t'ishte do t'a bërë në publikisht së këma problemisht. Faleminderit shumë Araqia që na dha mundësinë të komunikojmë bashkë. Po ala, suksese edhe rollit suksese edhe të kësë dhe gjithë. Faleminderit shumë, kthehemi në studio. Zoti Araqia e jek përgjithësi nga ajo çfarë është përmendur emri i tij se kam mbështetur zotin Ahmeti për të kërkuar kuvent jashtëzakonshëm. Tash edhe njerë ka shumë dezinformata, shumë njerëz i dinë tjerë, më njoh sigurisht se njohën gjithë. Po një Astrite e tha shumë mirë, tha se raportet mes kryetarit edhe nitit që ka qenë zavenci im, sepse shpesh jo marr më shumë me dokumente ndërkombëtare, me projekte ndryshme FIFA, UEFA dhe Arjaniti ka qenë si operator më shumë, si një njeri që ka shpërthyr gjithkohë në atë kuptim. Kështu që për një herë me dalë, kundër e me thonë që unë jam kë, ashtu që ishte edhe gramozin që e fëtën lugave, që edhe kam edhe sot dhimbje, sepse e kom dash shumë si person, si personi shokët tim ndër më të mirë që kom pasë. Kështu që mendoj që se që duhet me marë fund përgjithësinë për vetë, nuk ka faj as Araqia, as filani, as tjetëri, po pikërisht Arjaniti që pas ka pas ambicjet. Faktikisht njoni tha se të smuta, nuk po thëmë smuta. E ka shfaq ndonjëherë zoti Saliu prej kohës sa ju bashkëpunoni? Po, sinqerisht unë kom mendu se e kom një vetën pak ma përgjec për to, sepse kom pas dyqysh një simpati për to kur ka qenë, po me kalimin e kohës në administrat ka fillu me te kalu kompetencat e veta, me bo pak do farë grupime, ka edhe komisione ju ka përzi edhe për shembull pas edhe sot një dokument që nuk deshta me kështë përdorë që e ka thy vendimin e komisionit disciplinor. Sa ne pela këto, kështu që unë kom pas besim plot të për kundër disa indicjeve që na kanë ardhur, kom thonë hajde se është pak i ri, ambicios, por se i te kalon kufit to edhe mas shumë ti, s'është në raport me mu, po është në raport me kryetarën e Federatës Futbollit të Kosovës. Me thonë kjo është për të çuditë dhe gjithë neve aty na ka çuditë. Për të qenë korrekt, ne kemi provuar që të marrim një lidhje të drejtë për drejtë edhe zotin Arenit Ahmeti, por nuk na është përgjigjur. Nëse është duke na pa dhe gjithë to, do të jemi të hapur që edhe me të bashkë bisedojmë, sigurisht nga regjia do të provojnë që edhe me të flasin edhe njerë. Por, vetëm të kthehemi të shpjegimit të tij. Ai po thotë që mandati që ka zoti Ademi është mandati lënë në gjysmë nga zoti Vokri. Prandaj sipas logjikës që e ka shpjeguar ai, i bie që zoti Ademi duhet ta përfundojë tash mandatin. Po, pikërisht tash, ana do të më ndëgju Arjanitin, që është zëvendësi im, edhe pse se ka thonë me kohë. Mas një muja me një herë me thonë mas që nga ka është i mirë. Po, a din ma shumë shërbimi ligjor i UEFA-s, i FIFA-s, Ministria e Kulturës e Sportit, Ministria e Administratës Publike, edhe Koku, apo din tash këtë djallë. Shiqani, ku vendi asamblesë të shokoni maj lartë e kështevu, a i ndash të ndronë statutin, ndash shadush, ku statut e kanë citu edhe atë letrën që këshin shkru fatkeqet e quj, e këshin citu nenin për ku vend regull, si konvokohet, jo ku vendi jashtëzakonisht sot brenda 30 ditëve. Edhe aty shkruan qartë, kryetari i Federatës Futbollit u zgjedh për mandat 4 vjeçar. E kem shkresën nga UEFA, e kem urimin nga Gianni Infantino, kryetari i FIFA-s. Që thot për 4 vjet. Për 4 vjet na do ta marrëm edhe letër nga administrata publike, edhe nga UEFA, edhe nga FIFA. Kështu që kjo është, shiqa, ku vendi mund çdo kohë me shkarku edhe Agim Ademin, edhe komitetin. Kështu që qysh mund dikush me kontestu vullnetin e kuvendit. Edhe njëherë për potencoj. 100% nuk ka ndodhur në Federatë Futbollit, as Fadil Vokri, as askush, që një kryetar më votu 100% me vota. Tash mas 2 vjetë, ku dul tash kjo problem? Po, është një diçka këtu që dua ta diskutoj me ju, se kushtet për zgjedhjen e kryetarit, neni 39 thotë se kryetari zgjedhet në kuvendin e FFK-s në periudhë 4 vjeçare dhe mandati i tij fillon më njëherë pas përfundimit të kuvendit. Pikërisht. Pse atëherë duhet dalë kjo ideja që ka qenë mandat në gjysmë?
vazhdim mandati. Ka shtetet ndryshme që i bojnë për komitete ekzekutive për shembull dhe bojnë edhe tash kryetari nuk është vetëm kryetari i komiteti ekzekutiv. Kryetari është organi më i lartë në Federatën e Futbollit, e përfaqëson Federatën e Futbollit të Kosovës, e përfaqëson edhe unë jam shefi i administratës, po ai edhe administratën, edhe komisionet, edhe shoqatat, edhe komitetin ekzekutiv. Domethënë është organi më i lartë përfaqësues FFK. Prandaj nëse shkruan decidesh që edhe organi vendi jonë e ratifikon këtë, atëherë nuk di çfarë konteksti mund me qenë. Sa shkelje... Bile edhe kom një edhe në kokë. Besim asoni që dul, kryetari e kuptojnë që thot nuk mund të jetë sepse do ciklin olimpik. Ato s'kan lidhje me realitet. Federata e Futbollit nuk do të më ushtru ciklit olimpik. Gianni Infantino u zgjedh edhe kryetari FIFA-s edhe UEFA-s ju zgjedh këtë vit, mars, kur u zgjedhën. Kem qenë bashkë, kem zgjedhë, se ne tash dhe... A vlen analogjia këtu, sepse lexova pak më herët një deklaratë të kryetarit të Federatës Basketbollit të Kosovës, i cili kishte thënë se jam zgjedhur kryetar, por jam duke vazhduar mandatin e ish-kryetarit zotit Belegu. A vlen kjo analogji edhe në rastin e Federatës Futbollit? Po jo, përderisa ne nuk e futëm në aktën tona normative. Çka nëse edhe kjo tjetër është, nuk po them që nuk ka defekt ose ndonjë disharmoni. Po çka nëse kryetari vdes ose dënohet ose diçka 3-4 muaj përpara. Tash do të më zgjedh kryetarin për 3 muaja ose 2 javë ose 1 javë. Domethënë, na muj me zgjidhto, nëse kuvendarët tuan thonë, e zgjidhëm, atëherë futëm se kuvendi është organi më i lartë. E futëm statut. Po deri më tash ashtu shkruan, edhe kuvendi ka votuar në mënyrë unanime. Nuk mundesh me lut ashtu me vendimin e kuvendit. Kush je ti kuvendin e Federatës Futbollit të Kosovës, vendimin e tyre që kanë dhënë para 4 vjetë, tash mas 2 vjetë me hik. Nuk më mbroj po si parim. A i shkon më mirë, ti shkon po ne nuk e kem rregulluar me statut. A mund të flasim pak për pikën 3, të nenit 39 statusit FFK-s për zgjedhjen e kryetarit, sepse kjo po kontestohet, zoti. Ju jeni jurist, i dini përmendesh besoj të gjitha këto kudet që ju pyesim. Çfarë sipas jush nuk ka qenë në rregull apo ka qenë gjithçka në rregull edhe pika 3 e nenit 39 të zgjedhja e kryetarit, sepse kjo po kontestohet nga zoti Ademi që nuk është respektuar. Po çfarë po shumë thosh, po shumë. Po thotë që në mënyrë decisive thotë se pas dorëzimit të propozimit në sekretariat duhet minimum 2 muaj më vonë të mbahet mbledhja e rregullt të kuvendit zgjedhor. Po. Tash para mendoni, çfarë njëse janë ta. Unë përpos që jam jurist, në komisionin ligjor të UEFA-s, komitetin ligjor të UEFA-s, nëse statutin e kom shkruar vetë. Nuk deshta modest më, po vetë e kom shkruar. Gjerën për gjerën. Po thirrën kuvend rregullt zgjedhor. Agim Ademi u zgjedh kuvend jashtëzakonshëm zgjedhor. Edhe aty citohet se duhet thirret brenda 30 ditëve. Brenda 30 ditëve dhe maj 3 javë përpara. Edhe pa kurfar kontesti s'ka pas, se Agim Ademi ka pas 100% vota. Kështu që thjesht paramendoni çfarë mosnjohje e këtyre personave është kur e qesin nenin e gabum. Agim Ademi u zgjedh në kuvend të jashtëzakonshëm zgjedhor, e jo të rregullt. Zgjedhja e kryetarit të FFK-s është bërë në mbledhje të jashtëzakonshme të kuvendit zgjedhor dhe pa respektuar afatet statutore, gjë e cila ka mundur të ndikojë për propozimet e kandidatëve tjerë për të zgjedhur këtë pozitë. Në kuvend të jashtëzakonshëm po. E lexo nenin tjetër, çfarë shkon? Thot në kuvend të rregullt. Kuvend të rregullt, po. Paramendoni më këta, po këto janë se s'po më me fol, është torp, mara. Çto po shkruan, e ma poshtë s'po din çka ka shkruar më lart. Dhe kjo, po thoni ju që është bërë qëllimshëm për të krijuar një rregull? Po s'kan një urive s'po din ku më ka. Thjesht s'kan kurfar një. Apo mund të jetë kjo gjithë shkas për të ndezur diçka, pastaj për krejt, këto janë pyetje. Shiço, është legjitime për dikush më kandidu për kryetar? Edhe Niti, Arjaniti, ka mujt me thonë, a din çfarë? Zoti sekretar, sepse kam një përgjegjësi ndaj tij, mas pari. Zoti kryetar, unë po du më kandidu kryetar federatës sepse mendoj se nuk jeni të punu drejt. Edhe pej sodit jap dorëheqje dal për mu kandidu. Kjo kishte qenë shumë e moralshme. Edhe këtë tjera të ishin kuptuar. Prej kur ka nisur të shfaqet kjo, po them pak na si kjo ambicie e tij për të marrë kreun e FFK-s, nga kontaktet që keni pas me të zoti? Po kjo kishte qenë këtë në fshehtësi e bone. Domethënë edhe ka bashkëpunu me Agim Ademin, se po të them unë jam plotësisht pothuajse neutral këtë drejtim. Shumë sinqerisht po them. Po ka bashkëpunu shumë ngusht me kryetarin Ademin,
Komiteti Ekzekutiv i kemi lënë kompetenca që i kanë të kalu biletina, edhe të mija ka njerë, veç për me dhonë përgjithëso më shumë, edhe momenti kësh ka qenë kur ai po duket se ka përshpunu edhe me palën tjetër, edhe të bajt informata neje, këneje, mu po më vjen keq se Duke rregullu terrenin? Sigurisht duke përshkurdor detyrën zyrtare, sepse nuk mështë ti me qenë zyrtar në institucion, ku e hanë bukën, ku e merë rogën, edhe më qu tinza ose edhe qartazi, sepse konflikt interesi, me punu kundër këti komiteti dhe këti kryetari. Është i obliguar si mas ligjin mbiveçën, si mas statutit ton, edhe si mas kodeksit, me respektu lojalitetin dhe integritetin e unitetin quhet çashtu e institucionit. E FFK-s. Sa nënshkime ka pas zotja Media? Jemi sinqert, po nuk jam marrë kurrë me ta. Ku me ditë më sa nënshkime ka. Veç e di që janë të shku nga secili person edhe shpesh të i shantazhu, të i friksu, të thirr antar të politika, të thirr antar ku janë punësum. Më thonë, kjo është çështje për prokurorinë e shtetit. Kur kom thonë atë ditë në vitet ndihma e politikës, ku me nuk politika në Përzihet, po e shtetit që me aktivizu prokurorinë ose edhe ato partia apo kushdo të qoftë institucione që kanë militant vetë me nalë. Sepse kjo shkon dëm të fëmijëve të tyne, mas pare edhe tonë. Pra ju po thoni që janë duke u shantazhuar delegat? Po. Nga njerëz të politikës? Nga ky grup. Nga ky grup. Nga ky grup. Që po i bie që kanë mbështetje, s'po themi të partive politike, po të njerëzve që kanë ndikim politik. Po, 100%. 100%. Mos të harrojnë këta personë, kur po flasë tash unë, nuk jam direkt i atakum në atë kuptim, po dihet që shkon. Unë i takoj gjeneralin e 1999 në kohë të Serbisë, kur ja kem zbarë fytyrën sportit Kosovës, si lojtari i klubit Prishtina, zbasko me shokët e kem shu, gjitha privilegjit edhe i kanë rrezikuar me mos flas më anej. Dihet kjo histori. Edhe jo kum fola atëherë s'po flas tash. Gjithsesi ka shantazhim. A është e njoftuar zyrtarisht, po themi përveç këtyre deklarimeve që bëhen në studio televizive dhe debatën e për media, prokuroria e shtetit për këtë? Mendoj që po na kemi një task force të quajtur prokurisë për trukimin e ndeshjeve edhe për gjitha parregullësitë që bëhen jashtë Federatës Futbollit të Kosovës, po të lidhur me të, edhe dosh ex officio me ardhë, me interesu pak kush janë këta njerëz, qa po bënë, kush janë të involvuar. Mos me lanë mëshirë bëni federat, një qëtë vogël, mëshirë të njerëzve dhe militanëve që pa ndërprerë, edhe tash këtu momente sa në përfol, jam i bindur që janë të shku. Po, nuk është deklaratë e vogël kjo, ju çfarë po thoni që me bindje 100% që ka shantazhe politike që njerëz të punojnë me këtë grup. Jo politike, shantazhe. Shantazhe, po edhe me njerëzit mbështetur nga njerëz politikës. Vetë po tregojnë tas po dinë as mund të shef. A ju ka kontaktu prokuroria ndonjëherë zoti Saliu për këto deklarime publike, po themi kështu, nëse për asgjë tjetër? Jo, dash tami për këtë. Keni pas edhe foto, edhe njerëz, edhe citum. Janë publikuar. Çifti Astritaracis si tha, as shumë interesant, se unë e kom pas edhe me kështu, edhe kur ka qenë ministër, ka qenë shumë i sinqert me mu, gjithmonë edhe për këtë arsye kom dash në atë kuptim, edhe e tha shumë qartë, si jam involvuar, në shkon dikush në të pyet këta tjerë që potencohen. Po dalin gazeta, po dalin emrat. Po se doli një foto e zotit Arjanit Ameti me ish deputetin Adem Grabovci dhe ai dha arsyetimin e tij se ka bashkëfshatar dhe asgjë më shumë, u komentua shumë ajo foto dhe këtu po lidhen ato idetë për ndërhyrje të njerëzve të politikës në Federatën e Futbollit të Kosovës. Ademi rrën që aty gjithë, se na pim kafe dhe na ndodhe na me qenë aty. Po, kanë informata vetë, sot i qelen antarët e Komitetit Ekzekutiv, duke thonë edhe punëdhënësit, për shembull, i gruas ti, i familjarëve ti, domthonë i kërcënohen që ta qetë për punës, se ta bën këto se ato, paramendon njerëz që 20-30 vjet janë në futboll. Edhe vjen gati të keqajnë Federatë Futbollit. Kjo është të merë me çfarë do të mu nalë kjo të ka dikush. Se besoni që s'është ka intereson, çka ka mu bo ma shumë se me shkarkua Agim Ademin. Ka para nuk është problem. Sepse zoti Ademi nuk është që s'është kritiku për afërsi politike, lidhje politike të tij. Ajo në rregull është. Ato ne të saktojnë komentarët dhe përshtatarët, në rregull është ajo. Kjo veç është në rregull. Secili përgjigjet për funksionin e vet. Po them, mënyra do të shërbej si precedent, sepse kryetari i ri si të zgjedhet, po ju garantoj grupe tjera me njëherë kanë uqu mas 1 muj 2, pse si përshtaten interesat prap. Kjo nuk bën kështu me ndodhë. Do të me pas stabilitet
edhe stabilitet, nuk ka pas Është në gjendje FFK-ja vetme ta ndaloj këtë tendencë. Po na i kemi delegat, po pikërisht delegat jam, ku vendi është që ata në kryesor, po pikërisht në ta po bëhet presion. Tash na jemi detyruar mas mami me kërku ndihmën e FIFA-s UEFA-s. Edhe kjo nuk ka me i pëlqy askujt. Ka me shkatru imizhin e kësaj federate. Pra, nëse prokuroria e shtetit nuk vepron, ju do të kërkoni nga FIFA dhe UEFA ndihmë. Po këta kanë dëgjuar, këta nuk do të lejojnë kështu. Nuk lejojnë, që ka tulifar njëri, tulifar problemi që ka bo, po do të me vepru në bazë ligjit, në bazë ata e quajnë good governance, me i respektu principet demokratike, zgjedhjet e lira, jo kështu me presione. Kjo është të vazhdu pej një muj pas ju zgjedha kematimi. Në anën tjetër, mos harroni, kjo është sport. Sikur një trener që vjen një klub mirë dhe nashta s'është i mirë, po ka fitore ranë. A kematimi ka në udhëheqjen e tij sukseset më të mëdha në stacion. E përmendë pak më herët edhe Gramozin, djalin e legjendës së futbollit të Kosovës. A mendoni që dhe ai mund të jetë involvuar në këtë histori? Po nuk besoj më. Ai djalë kanë kësaj në mënyrën më të keqe. Ajo që më ka prej mu, ka bo jashtëzakonisht që i kanë thonë që shokët e Fadilit pe bojmë këto për më rëzu federatën. Po shokët e Fadilit jo mënë, edhe qaj komitet ekzekutive, që ta shokë që kemë qenë që aty, që i dim, une sidomos 11 vite, na 8 ditë këmë qenë me Fadilit. A si di, une të mirat e qia dhe Fadil Vokëta. Edhe unë nuk po besoj që Gramozi duke marrë parasysh nëse vazgjej biri kujt është, nuk besoj që do të mund të bënte. Unë edhe Fadilit, më falë që po thomë, Ramit Liut, i thosha Gramoz, ti maj miri pej Vokrave. Më thonë, edhe kesh kaj na shakë dëve, kështu në atë kuptimin e mirë. Për pak sekunda do ta kemi edhe zotin Ametin e rjetët drejt për drejt e ka pranuar edhe ai që përgjigjet dhe t'jap vlerësimin e tij, por e kemi me telefon sepse me video e kemi të pamundur. Zoti Ameti, mirëmbrëma, përshëndetje. Mirëmbrëma. Na falni nëse ju penguam në këtë kohë, por duke qenë se ka zhvillime të mëdha që lidhen edhe me emrin tuaj, jam në studio me sekretarin e përgjithshëm të Federatës së Futbollit dhe dha një lajm këtu pak minuta më parë se komiteti ekzekutiv ju ka shkarkuar nga detyra për shkak të punëve që keni bërë kohë të fundit që po cilësohen si të palitshme. Unë jam në makinë edhe po habitna nga ish sekretari dhe ish klika e tij e gjithëve të shkelcit të statutit të Federatës së Futbollit të Kosovës, po habitna që pëndëgjaj. Se unë këtu e kam para 1-2 ore nga po ky ish sekretar që më ka dërgu një email, cili mund t'ja u dokumentoj gjitha mediumeve, ku ma ndërpren pushimin vjetor, i cili me takon si pas ligjit, dhe me fton që të vi në punë dhe t'i bashkangjitëm si sot aty punëve të fund vitit, me qenë se ka punë shumë të mëdhaja. Kjo është një lajmë shumë befasusur mu. Nuk ju përfaqëson, por vendimin e sotëm komitetit ekzekutiv, si e cilësoni zoti Ameti që ju kanë shkarkuar? Po, me qenë se ai komitet ekzekutiv, unë e nxosfa për mbajtje ka mas miri, duke nxoftur edhe ish sekretarin sa ka diuni dhe kapacitete intelektuale, kjo është një shkelje radhës e tyne, me të cilën vetëm e bëjmë favore mu, dhe shkot gjithmonë në disfavorin e tyne, si gjithmonë. Pra, ju nuk do ta pranoni këtë vendim? Po, në qysh me pranu s'ka mas letër, as në gjatë njofte mas kur gjë. Qa me bo, se qa ku më bonë? Po thot që keni prishur imazhin e Federatës së Futbollit të Kosovës duke provuar të mbledhni në nënshkrime në formë shantazhi e presioni për destabilizu FFK-n. Falni, formë shantazhi dhe presioni. Po. Imazhin e Federatës së Futbollit të Kosovës e ka pas në dorë ta kthej në normalitet juridik vetë ish sekretari Erol Saliu, i cili me 2 kontë e tij e ka shkel duke mos e ftuar kuvendin e rregull të zgjedhor, i cili dihet shumë mirë që takon duhet të mbahet me 15 janar 2020, kur i përfundon mandati i ish presidentit Vokrit të ndjerë. Pra, ju insistoni që mandati i zotit Agim Ademi është vazhdimi i mandatit të zotit Vokri? Po duke ju referuar çdo kuvendit të jashtëzakonshme në gjithë botën, duke ju referuar çdo kuvendit të jashtëzakonshme edhe në shtëpinë më të madhe të Evropës UEFA, nëse kujtohet zgjedhja e presidentit Çeferin nga Platini, duke ju referuar Federatës së Futbollit të Maqedonisë,
vetë se ka kolegë, zëtë një rolli, metit, e di shumë mirë, mund të referoni, duke ju referuar një vendimit të Komitetit Olimpik Asamblesë e Përgjithshme, që Federata e Futbollit Kosovës në preambullën e tij në statut është vetë antare e saj me gjitha drejtat e plota, do të thotë që i përmbajnë çdo rregullative të saj. Unë nuk di çka ka me folë zotni Rolli apo kush do tjetër këtu. Çka ka fjalë më shumë. Po zoti Rolli ka diçka për t'ju thënë, zoti Ahmeti, nëse pranoni edhe pak minuta të rini me neve në lidhje të drejt për drejt. Po më pse jo? Po, mas pari Arianit, unë nuk e pas kur farë kontesti me mu, ti ke qenë, unë të kom zgjedhë vetë zëvend sekretar zënal, e dyta... Nuk është e vërtetë që m'ke zgjedhë, nuk është e vërtetë që m'ke zgjedhë ti. S'pënisa po. S'është e vërtetë që e keni zgjedhur ju, po thëtë. Sekretar Zaven sa? Jo, Fadil Vogri me propozimin e zotni Fadil Vogrit o ardhë në komitet ekzekutiv është votu, ndërsa nga mbledha kur u dal kemi qenë në një restoran në fshatin ndërkombëtar nëse kujtohet, janë aty njerëz gjallë krejt, ka dal i pari zotni Roll Saliu, masi që më kanë zgjedh, unanimisht gjithë dhe as nuk ma ka uruar kur sot e kësaj dite që 2 vite. 2 vite. Do me thonë, unë është kom emru si sekretar zënal. Ti nuk i mujt me memru, mi pëllun ka zgjedh komiteti ekzekutiv. As nuk ma ka uru, halo sot e kësaj dite. Këshyre pak statutin ma si ko ke një shumë, këshyre këshu shtat, me propozimin e sekretar zënal. Nuk ma ki uru. Mirë, se në regullu, pa kjo me raportin tonë me kryetarin çfarë me njosi. E dyta, le me kryetarin. E dyta, çfarë klike ti pequn në Federatë Futbollit Kosovës, a pequn kliken apo kliken tonë që i ki për mas? Une nuk di që kam na i klik më. E dyta, mirë, ndëgjoj tashmë. Pushimin vjetor, qysh më nësë të venë mare kur krejt bota është të pa të shku të mbledh në shkrime, ti po kërkan pushim vjetor për me shku me mbledh në shkrime. Ma gjeni një fakt, ma gjeni një vend, ku unë e ku mbledh në shkrime, ku më kërku, ma gjeni një vend, vetëm një fakt. Në shkrime të lytë me jo, ku shkani i mbledhni në për regione, si në Gjakov, si në Pej, në Pitrovic, ku po toni me ndru delegatit i në shkrime. Qka vlet, jo për s'po du me fola, se nuk du me zhatë. Po është tur, po nuk ka ditë që... E ka zoti Ahmeti të drejtën e ti, e ka të drejtën e ti t'japë sqarimin e ti për gjithë këtë histori. Unë nuk merna me vota, as të agimit, as ti, në të Jo, unë kam edhe një pyetje për ju, zoti Ahmeti, nëse jemi neve dhe pak. Sepse po ka akuza dhe kritika se jeni duke operuar me mbështetjet të njerëzve të politikës. Me sa di une, si që keni pas qysh ka mëra, me njerëz politikës dhe klika politike operojnë vetë zotni që janë për momentin që janë udhëheqësit e Federatës Futbollit Kosovës, duke ju referuar drejt për Përzirjes politike nga ministri Servel, i cili ka bo shumë dome. Nëse federata që e kanë mbulu disa metra tina, unë nuk e di që kanë bo pse ashtu me dalaj. Zoti Gashi pak ma herët ministrin i detyrë u distancua krejtësisht nga një letër që ka dalë nga Departamenti Ligjor i Ministrisë së Kulturës që nuk dihet se kush e ka shkruar atë dhe çfarë ka ndodhur me të, po distancohet nga krejt kjo histori çfarë ka ndodhur aty. Dhe pse po i referoheni zotit Saliu se ish sekretar dhe zotit Ademi se ish kryetar? Për çfarë arsyesh? Nëse lexoni ligjin e sportit, nëse lexoni udhëzimin administrativ nga kjo ministri, aty janë disa nene, disa paragrafe shumë qartë në sërim, se nuk di asun kush e ka bo ato. Po ai zyrtar ligjor e ka një pavarësi dhe o staf civil. Pra, nëse i mundsu deri më tash që këta ministra që kontrollojnë çdo vendim të njerëzve ekspert, apo si ka shku, kjo është katastrofë, kjo vetëm po shihet. Do të thotë, aty ai letër është mbështetur në fakte, në statute, është mbështetur në ligj, në nene, në paragrafe dhe në udhëzim administrativ. Letë urdhnojnë këta zotni tjerë, letë japin të kundërtën e kësaj, apo vetëm fjalë boshe, unë nuk di çfarë më fol më këtu. Zoti Saliu e tha komplet kundërtën e asaj çfarë thuhet në atë letër, zoti Ahmeti. Letë ma jep zoti Saliu një argument juridik, që është e kundërta e kësaj, atëherë unë kisha me mendu, edhe me mendu 2 herë apo 3 herë. Letë ma jep një, vetëm një. Po, e kemi pak pa mundur në këtë formë kështu, por që do të provojmë shpejt e shpejt që ta gjejmë edhe atë pjesën po. Që, këtu e ke zoti Saliu, e ke të neni 2 apo 3, ose në faqen tjetër. Nuk e di, sepse ka te ajo kur mbahet mbledhja e jashtëzakonshme, ku vendi jashtëzakonshëm, ku zgjedhet kryetari dhe pastaj
kur thuhet që 2 muaj më pas duhet të mbahet mbledhja e kuvendit, kur ka zgjedhje. Pika 3. 39. E neni 39. Janë kushtet e zgjedhjes. Që e ku e ki? Pika neni 39, pika 3. Thot një decidive, jo e keni shkru këto se, po qëndroni masoj, zarë. Pas dorëzimit propozimit sekretarit, duhet minimum 2 muajt mbahet mbledhja e rregullt e kuvendit zgjedhor. Kuvendi i Agim Ademit ka qenë kuvend i jashtëzakonshëm zgjedhor. Bravo, bravo, kjo është kjo, që kjo është, shumë mirë, bravo, kjo është. S'po e kuptoj tash se cili pretendoni se keni të drejtë. Apo qëndroni, zoti Ahmeti, apo qëndroni prapa këtij dokumenti ju? Une, me sa di une në Ministrisë Kulturës, Turizmit dhe Sportit 2 herë, a ju më konë jetën tim, a ju mina herë. Edhe s'jam punëtor i Ministrisë. Mirë, Ai dokument ka vule, ka numër protokolli, ka në nënshkrim në pasën e parë dhe ditë kush e ka protokollu dhe nga u dale. po ju po i besoni, po thoni që është i sakt. O zotni, ajo letër mbështetet në fakte, mbështetet në ligjin e sportit, mbështetet në udhëtimin administrativ dhe e citon dhe i referohet neni 39 dhe dihet çka kuvendi i jashtëzakonshëm, po se zotni Rolli është jurist, e po më habit. Kuvendi i jashtëzakonshëm, nëse ka mandat plot për herë parë peni. Mirë, zoti Ahmeti, besoj në rrethana të tjera do të mund ta sqarojmë këtë çështje ndryshe, nëse do t'jeni gatshëm në ditë në vazhdim mund të vini në studio këtu dhe të bashkë bisedojmë dhe të sqarojmë gjitha këto çështje. Desa për herë fundit më thon diçka. Mu më vjen shumë keq. Vjen shumë keq me dal me kësi deklarata, me kësi interpretime të njerëzve që deri tash kanë qenë sekretar, edhe deri tash kanë qenë kozë kompetent dhe njerëz kanë menduar se janë ndoshta ndër më meritorit e gjithë kësaj pune. Mu vjen shumë keq. Po, ju lutem, shikoni ligjin e sportit, nenin 30.4. Vetëm asaj referojnë, ju lutem. Mirë, në një rast tjetër do të provojmë ta sqarojmë sepse kem kaluar edhe kohën. Shumë faleminderit për linjën zoti Ahmeti. Përshëndetje. Faleminderit shumë, ishim pranë në këtë lidhje drejt për drejt telefonike dhe edhe vlerësimin e tij. Po. Shumë bukur është Arianiti, unë po të them, e kam pas simpatik e djalë. Po më çudit kokfurësia e tij. Mas pare po shkon qartas. Po thirret që Agim Ademi është zgjedh kuvend të jashtëzakonshëm. Po edhe që aty ku ka thy. Po mirë, veç ti citoj këtyre njerëzve se unë kom qenë bashkëhartues në ligjin për ligjin arsymit në EQ, në ligjin për sport, e kom punu vetë statutin e Federatës Futbollit, statutin e kuvendit, në vërtet rregulloren e punës kuvendit, tash nuk e di kush më shpjegoi mua këto. Është absurde. Edhe nuk ka, nëse ka drejt në rregull, po mos të më përzin mu në këtë pjesën, sepse unë s'kum pas raporte me ta. Unë vetëm një gjë po e uroj që mos ta psojmë sikur disa vende që për shkak të këtyre problemeve janë përjashtuar, siç ka ndodhur në vitin 2018 kur është përjashtuar nga FIFA dhe UEFA Sierra Leone, në vitin 2014 është larguar Nigeria dhe në vitin 2013 është larguar edhe një shtet tjetër, është Kameruni. Janë shtetet që janë largu, janë për shkak të... Por shumë shtete edhe demokratike, për shembull Greqia, Shqipëria, shumë shtete edhe në tjera vende, edhe në Gjermani bile, UEFA dhe FIFA kanë ndikuar dhe ata i kanë përmirësuar ato gabime. Bile ka pasur edhe ligjet e tyre i kanë harmonizuar me të dhe mbi gjitha po uroj që kjo situatë mos ndikojë në djemtë të përfaqësuesve kombëtarës tonë, sepse në mars kemi ndeshje shumë të rëndësishme. Faleminderit shumë zoti Saliu. Faleminderit. Miq të nderuar, faleminderit edhe juve që na ndoqët, do të ketë pak marketing e pramo, i kërkojmë pak ndjes kolegës Aida Gashi, i morëm pak minuta kohë, por ishte situata e tillë, kishim zhvillime dramatike. Pas pak minuta tjetër Aida Gashi qëndroi me ne.